Përshëndetje, ky është edicioni informativ për të gjithë ndjekësit e InTV në rrjetet sociale. Ju sjellim disa prej temave të përzgjedhura nga ne dhe informacione të tjera të ditës. Sabonisi Dita presidenti Meta ka firmosur zhdekretimin e datës së zgjedhjeve. Ai ka dhënë dhe arsye që e shtyn të merrte këtë vendim dhe renditi dhe argumentet ligjor se ku e mbështeti. Detajet i sjell kronika. Sipas kushtetutës, pa patur një datë të caktuar nga presidenti i Republikës, zgjedhjet e përgjithshme apo zgjedhjet për organet e qeverisjes vendore nuk mund të zhvillohen në Republikën e Shqipërisë. Përmes këtij argumenti ligjor, presidenti Ilir Meta vulosi zhdekretimin e datës së zgjedhjeve lokale, që ishte 30 qershori. Kreu i shtetit doli që herët në mëngjes në konferencë dhe renditi 7 argumente që e mbështesin aktin e tij të pazakont dhe më thelbësori ishte. Ekziston rreziku real që Shqipëria të shkojë drejt përshkallëzimit të paparashikueshëm të tensionit social që mund të shkaktojë pasoja të pakontrollueshme. E konsideroj këtë moment si rrezik serioz për sigurinë publike, për stabilitetin demokratik, për qetësinë dhe për paqen sociale në vend. Për presidentin, anulimi i zgjedhjeve ishte mjeti vetëm emergjent për zgjidhjen e krizës, në një kohë që dy palët politike kanë thelluar ndasit mes tyre. Të dy palët kanë bërë nxitje për provokime ndaj njëra tjetrës, ku shpeshherë me deklaratat e tyre i ndajnë qytetarët e vendit në dy pjesë, duke vendosur kështu për shkak të bindjeve politike përballë njëri tjetrit, të gatshëm për demonstruar fuqinë e secilës palë. Në vijim, presidenti tregoi pse nuk mund të zhvillohen zgjedhjet pa pjesëmarrjen e opozitës. Pjesëmarrja në zgjedhje, vetëm e majorancës, dhe aq më tepër, kur në më shumë se gjysmë e njësive të qeverisjes vendore është regjistruar formalisht vetëm një kandidat, se në rënd parimi kushtetues për realizmin me cilin ndërtohet funksionimi i shtetit së drejtë. Kjo nënkupton jo vetëm ekzistencën e partive të ndryshme politike, por edhe mundësinë e tyre reale për të konkuruar në kushte të barabarta dhe pa pengesa, në zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Pas këtyre argumenteve në pranitë të kamerave, presidenti Meta firmosi dekretin për anulimin e zgjedhjeve me simbolin kombëtar. Me njëherë pas daljes e Ilir Metës në konferencë, Rama ka mbledhur kryesinë e PS-së dhe ka propozuar shkarkimin e presidentit. Për këtë ka nisur të mbledhin dhe firmat që ta çojë për votim në parlament. Por debate pati dhe në mbledhin e KQZ-s. Kreu i saj zguri nuk donte të përfshihej pasi e mori të mirëqen dekretin e Metës, dërsa antarët e majtë e quajtën të pavlefshme. Por si mund të shkarkohet Meta e mësoni përmes kronikës. Kryeministri Edi Rama propozoi shkarkimin e Ilir Metës në një mbledhje të kryesisë së PS-së që u zhvillua, pasi presidenti dha argumentet e tij se pse anuloi zgjedhjet lokale. Kryeministri zgjodhi që lajmin ta publikoi ministri Alisa Spiropali, ndërsa vetë shpejtoi në zyrën e tij qeveritare, në një takim me të gjithë ambasadorët e vendeve anëtare. Kryesia e Partisë Socialiste ka vendosur që të enten në seancën plenare të zhvilloj një debat të gjatë parlamentar duke shtjelluar të gjithë argumentet se si Ilir Meta ka sulmuar brutalisht Republikën dhe ka shpikur një institucion që nuk ekziston të quajtur ç'dekretim. Po socialistët kanë nisur mbledhjen e firmave që t'i dërgojnë në parlament për t'i hapur rrugë propozimit për shkarkimin e Metës. Kjo çështje solli konflikt në një mbledhje të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Unë mendoj që KQZ-ja, unë personalisht, po besoj edhe kolegët e mi, duhet i bindemi një produkt i tillë, një dekreti. Unë nuk e gjej më vonë se munda qetësisht të drejtoj këtë mbledhje të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, kur ka debate kaq të forta, unë jam i detyruar të çojmë. Ndryshe nga zguri, antarët socialistë KQZ-s e vlerësuan aktin të pavlefshëm. Ky dekret i dytë, i cili shfuqizon dekretin e nëntorit për zhvillimin e zgjedhjeve në datën 30 qershor, është një akt administrativ absolutisht i pavlefshëm. Kemi detyrimin të vazhdojmë punën për t'i thuar shqiptarët që në datë 30 të shkojnë dhe të votojnë.
Por çfarë parashikon kushtetuta për shkarkimin e presidentit? Në leximin e ligjit themeltar të shtetit, shikohet se ka dy pengesa për të bërë një largim të shpejtë të metës nga presidenca. Së pari janë numrat e parlamentit. Neni 90 i kushtetutës së Republikës parashikon që presidenti shkarkohet nga minimumi 93 vota. Majoranca së bashku me 3 deputetet e pavarur formon 76 vota. Pengesa e dytë është mungesa e gjykatës kushtetuese, që gjykon kërkesën dhe merr vendimin final. Dhe tani uftojmë të ndiqni lajmin e fundit. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha në një deklarat për mediat i quajti blufet të kryeministrit Edi Rama iniciativën për shkarkimin e presidentit Ilir Meta dhe vendosmërinë për zhvillimin e zgjedhjeve më 30 qershor. Është një periudhë e mjegut politike, shqetësuese dhe ngatruese për njerëzit. Dua të them që në fillim dy të vërteta. Nuk do të ketë zgjedhje lokale me 30 qershor. Nuk do ta shkarkoj kush presidentin e Republikës. Edi Rama po përpiqet të bombardoj opinionin publik me dy përbetime që ai as nuk i mban dot dhe as nuk ka interes t'i provoj. Janë të dyja blofe dhe zhurm me qëllim shpërqendrimin e vëmendjes tuaj. Se ai përket vendimit të presidentit për zhdekretimin e datës së zgjedhjeve, Basha tha se i shërben opinionin publik e se fjala i takon gjykatës kushtetuese. Sipas ti, nuk do të ketë zgjedhje pa largimin e Edi Ramës. Portali prestigjioz New Europe ka bërë një analizë në lidhje me arsyen se pse vendi ynë nuk po bëhet pjesë e bashkimit evropian. Kryefjala vjen të jetë droga. Kapërcimi i kësaj situate gjykohet si i vështirë, por jo i pamundur. New Europe është portali që raporton nga Brukseli dhe kthehet në fokus ka Shqipërinë. Përmes disa detajeve shpjegon se pse Shqipërisë nuk japet rruga për në Bashkimin Evropian. Shkrimi është botuar në rubrikën Kassandra, që ka vite që ndjek problematikat në Shqipëri dhe jo vetëm. Kassandra është një dritare në portalin New Europe që nxjerr anët më të errët të politikës. Një nga argumentat e shkrimit lidhet me faktin se Shqipëria po bllokohet nga anëtarët e BE-s për shkak të problemeve me drogën. Kassandra merr dhe një shembull konkret duke theksuar se qyteti Elbasanit është kthyer në Medelinin e Europës dhe përmendet se Shqipëria ka probleme të përreshme të prodhimit të narkotikëve, që nuk mund të kapërcehet nëse Tirana nuk i jep Brukselit prova të padiskutueshme se qyteti Elbasanit nuk është më Medelini i Europës. Ndërkaq Kassandra e një dritë shpresë kur thotë se është e vështirë, por jo e pamundur që situata në lidhje me kultivimin dhe trafikimin e drogës të ndryshojë dhe në fund e mbyll shkrimin me një konkluzion. Sot BE-i ka dhënë përparësi fillimit të negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, dy vende që janë institucionalisht të dopta. Termat e para përgatitjes për antarësimin e BE, çka nuk kupton se bloku nuk është gati të zgjerohet. Fondi Botëror për Natyrën është i shqetësuar për tonelatat e plastikës që nuk përpunohen dhe hidhen në dete, jo pak, por 570.000 tonë në vit. Edhe shqiptarët po lundrojnë mbi plastik pasi jemi shteti i dytë në Europë që hedhim ku të mundim mbetjet e rrezikshme plastike. Vendi ynë gjeneron shumë plastik dhe një pjesë e madhe e saj nuk përpunohet, por rridhet në rrugë, lumenjë dhe dete. Dëmet që shkaktohen janë të pariparueshme, ndaj dhe Shqipëria është një ndër tre shtetet që shkakton më shumë dhotje në mes dhe nga plastika së bashku me Egjiptin dhe Malin e Zi. Të dhënat kanë dalë nga një raport i Fondit Botëror për Natyrën. Këto shtete hedhin në natyrë më shumë se 20 kg plastik për person. Ne kemi këtë situatë për shkak të mosmenaxhimit të mbetjeve plastike. Përpasoj, Shqipëria renditet dhe ndër vendet që keq menaxhojnë pjesën më të madhe të mbetjeve. Rreth 73% nuk trajtohen dhe hidhen në rrugë dhe dete. Më keq nga ne është Mali Zi me 95% mbetje plastike të patrajtuara, i dyti Egjipti me 93% dhe mpas vjen vendi ynë i ndjekur nga Libia me 64%. Shqipëria ka dhe ndër përqindjet më të ulta të riciklimit të plastikës, me vetëm rreth 5% të mbetjeve të ricikluara. Raporti i Fondit Botëror për Natyrën citon se të gjitha vendet e Mesdheut nuk kanë arritur të menaxhojnë dhotjen nga plastika. 570.000 ton plastik plastik derdhe në det çdo vit, që do të thotë sa 33.800 shishe plastike çdo minutë. Grupi për mbrojtjen e natyrës ju bën thirrje të forta e qeverive dhe Bashkimit Evropian për të reduktuar prodhimin e plastikës dhe për të rritur riciklimin. Inflacioni ka pësuar rritje në muajin maj dhe është e çuditshme se si nuk u reflektua as ulja e papunësisë dhe as rritja e rrogave. Rritja që u shënua ishte 1.5% më e lartë se në muajin maj të një viti më parë. Vlerësohet se shkaktar mund të jetë rritja e çmimeve.
Edhe pse institucionet shtetërore raportojnë për rritje të numrit të punësuarve, por edhe për rritje të rrogave për disa kategori punonjësish, sërish në muajin maj inflacioni është rritur. Pra, të ardhurat më të larta për familjet shqiptare nuk po e ndihmojnë konsumin. Sipas dhënave të Instat, inflacioni në muajin maj shënoi një rritje 1.5% në krahasim me një vit më parë. Kjo rritje është sa gjysma e objektivit 3% të Bankës së Shqipërisë për këtë tregues. Ndryshimi mujor i indeksit të çmimeve të konsumit në muajin maj 2019 krahasuar me prill 2019 është -1.0%, ndërsa rritja vjetore e çmimeve në maj është ndikuar kryesisht nga grupi ushqime dhe pije alkolike me 1.17%, e ndjekur nga grupi qira, ujë, lëndjeksit dhe energji me 0.24%. Gjithashtu kanë ndikuar dhe çmimet e grupeve pije alkolike dhe duham, hotele, kafene dhe restorante dhe mobilje, pajisje shtëpie dhe mirëmbajtje shtëpisë. Inflacioni përgjatë 5 muajve të parë të vitit nuk është rritur më shumë se 1.5%. Banka e Shqipërisë argumentoi pak ditë më parë se në këndvështrimin makroekonomik nga dalësimi i inflacionit pasqyroi përcjelljen më të plotë mbi çmimin të kursit të këmbimit, nga dalësimi i inflacionit në vendet partnere, si dhe efektin e goditjeve të ofertës në çmimet bujqësore. Një kamban alarmi është cilësuar obezitetit tek fëmijët shqiptar. Të dhënat e IShP-s bëjnë me dije se shqetësim mbetet obezitetit tek fëmijët e grupmoshës 8 deri 9 vjeç. Prej të cilëve 22% janë bipesh dhe 10% obez. Përballë një situatë të tillë, ministria e Shëndetësisë prezanton edhe zgjidhjet. Obeziteti është shndruar në një nga problemet me të cilin po përballet e gjithë popullsia e botës dhe një nga shqetësimet më të mëdha është obeziteti tek fëmijët. Edhe në Shqipëri, sidomos në 10 vjeçarin e fundit, shqetësim mbetet obeziteti tek fëmijët e moshës 8 dhe 9 vjeç. Sipas të dhënave të IShP-s, rreth 22% e fëmijëve të kësaj grupmoshe janë mbipesh, prej të cilëve 10% janë obez. Një situatë të tillë ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu e konsideroi një këmban alarmi dhe se duhet ndërmarrë menjëherë një plan kombëtar për mirëshqyrjen e fëmijëve. Duke patur pikërisht për të konkluduar mbi atë çfarë është e nevojshme për të patur sa më shpejt. Pra një plan veprimi kombëtar për nutricionin e fëmijëve, i cili sigurisht nuk mund të jetë vetëm një adresim për sa i përket ushqyerjes së fëmijëve, por duhet të jetë i bazuar në tre komponente të rëndësishëm. I pari, nutricionin për sa i përket grave shtatzone. Komponenti i dytë i këtij plani do të duhet të adresojë ushqyerjen me gjih dhe shtesat ushqimore. Ndërkaq, fokusi sipas ministres do të jetë tek ndryshimi i menuve në çerde dhe kopshte në të gjithë vendin. Sipas studimit të fundit demografik dhe shëndetësor, vizohet se në 10 vjeçarin e fundit ka tregues të përmirësuar të gjendjes nutricionale të fëmijëve 0 deri në 5 vjeç. Aktualisht vetëm 11% e fëmijëve janë të shkurtër për moshën, krahasuar me 19% që raportohej 10 vite më parë, dhe vetëm 2% janë të dobët për gjatësinë e tyre, krahasuar me 9% që raportohej në vitin 2008. Inteligjenca emocionale parashikon aftësinë e njerëzve për t'u përshtatur, menaxhuar njerëzit e tjerë dhe arritur sukses. Hulumtimet tregojnë një lidhje midis inteligjencës emocionale dhe suksesit në karrierë. In Topic ju prezanton me shenjat e inteligjencës emocionale të cilat mund t'i fitoni edhe gjatë jetës. Shenjat e një inteligjence të lartë emocionale: menaxhimi i kritikave pa kundërshtime, justifikime, shfaqësime apo ankth. Të tillë njerëz janë mendje hapur, kërkojnë falje kur e kanë gabim, nuk e zbukurojnë të vërtetën, janë dëgjues shumë të mirë. Ky ishte edicioni kryesor informativ këtu në InTV. Për më shumë ju ftojmë gjithashtu që të na vizitoni në intv.al. Ne bashkë sigurisht do të rishihemi.